Një raport i fundit i Bankës Botërore vlerëson se Shqipërisë do t'i duhen afërsisht 20 vite për të kaluar në klasifikimin si vend me të ardhurat e larta. Të dhënat nga Banka Botërore referojnë se të ardhurat për frym në Shqipëri arritën afërsisht $8.500 në vitin 2023, por që të kalojnë në pragun e $14.000 në të cilën klasifikohen vendet me të ardhurat e larta, do duhen afërsisht 2 dekada, ndërsa për të arritur standardet e jetesës që Bashkimi Evropian ka sot, na duhet më shumë se gjysmë shekulli, referojnë projeksione të tjera nga Bersh. Shqipëria aktualisht klasifikohet në grupin e vendeve me të ardhurat të mesme të larta, ku bëjnë pjesë shtetet që kanë të ardhura për frym, ndërmjet $450 deri në $1.400 për frym, sipas kufive të rishikuar vitin e kaluar nga banka. Raporti i fundit tregon se vendet e rajonit të Europës dhe Azisë Qendrore po përballen me sfida serioze në rrugën drejt arritjes së statusit të vendeve me të ardhurat të larta, një objektiv që duket gjithnjë e më i largët për shumë prej tyre. Vendet si Malizi dhe Bosnjë-Hercegovina dhe Serbia janë më afër këtij objektivi, me parashikime që shkojnë deri në rreth 10 deri në 18 vite për klasifikimin në grupin e vendeve me të ardhura të larta. Për Shqipërinë ky prag është rreth 20 vite, ndërsa për Maqedoninë e Veriut duhen pak vite më shumë. Banka sugjeron politika të reja zhvillimore, investime në kapitalin njerëzor dhe për shpejtim të integrimit ekonomik dhe teknologjik në rajon. Këtë vit, 3 vende, Bullgaria, Palau dhe Rusia, kaluan në kategorinë me të ardhurat të mesme të larta.